për gjithë ata që djegin goma dhe për gjithë ata që djegin flamujta dhe simbolet kombëtare, është e neveritshme. Unë e kuptoj të kesh ambicie të kandidosh, të kesh ambicie të shkosh nga humbja në humbje me energji të jashtëzakonshme, siç ndodh me kundërshtarët tan, po ta kthesh këtë në ambicie në një produkt dhune, ku digjet edhe përdhunohet simboli kombëtar, ku digjet flamuri kombëtar, ku digjen institucione që janë monumente kulture. As kryeministria, as bashkia nuk janë ambiente personale. Janë monumente kulture që do i shërbejnë çdo qeveri dhe çdo bashkie që do shërbejë aty. Ku shkon dhe djeg bashkinë, kryeministrinë, flamurin, tregon që i e komplet jo dinjitos, për të konsideruar si një ofertë serioze. Kështu që thirrja për gjithë qytetarët e Tiranës është për ata që djegin flamurin, për ata që djegin institucionet, për ata që djegin gomat, për ata që e lanë Astirin pa një gram asfalt, pa një shkollë, pa një kopsht, pa një çerdhe me ndërtime kaotike, me një komunë që ishte dalë jashtë kontrolli, me hipoteka dhe legalizime të papërfunduara, me pallate që ishin disfunksionale. Këta meritojnë që dënohen prapë, edhe këta meritojnë që të shkojnë nga humbja në humbje.